Makina luksoze BMW X6 që përfundoi mbi digën e liçenit artificial në orët e para të mëngjesit të të martës nuk drejtohej nga El Djallushi, por nga një personazh mjaft i lakuar më parë si i përfshirë në ngjarje kriminale i cili është shpallur në kërkim. Policia rrugore e Tiranës shpalli në kërkim shtetasin Emiliano Nina, 28 vjeç, banues në Tiranë, dhe akuzohet për 7 vepra penale, mes të cilave shkelja e rregullave të qarkullimit rrugor, drejtim mjeti në mënyrë të parregullt, largim nga vendi i aksidentit, shkatrim prone, moskallzim krimi, veprime që pengojnë zbulimin e të vërtetës dhe prodhim, mbajtje, blerje apo shitje pa leje e armëve të ftohta. Blu dhe tiranës i komunikua ndërko arrestimin e Eldi Alushi që fillimisht u shqyrua si personi që drejton të mjetin, a dha dëshmi kontradiktore para oficerve të policisë gjysore, ku fillimisht tha se nuk ka qena i drejtues e automjetit, por më vonë tha se ishte a i shoferi. Nga verifikimet para prake, nuk rezultoj të keqen qenë nën në efektin e alkoholit, kur ndodhi aksidenti dhe pas informacioneve për personat me të cilët të shqyrohej, o për gjëtë nuk i besuan deklarimet e ti. Tashmë a e akuzot për veprat penale, mos krimi veprime që pengojnë zbulimin e të vërtetës dhe përkrahje autorit të krimit. Një ditë pas ngjarjes në, në rrugën e Kosovareve, policia shoqëroi edhe Jurgen Alushin pasager në Mjet. Ndaj tij u regjistrua procedimi penal në gjendje të lirë për moskallzim krimi. Policia thotë se Eldja Alushi ka përkrahur Emiliano Ninan dhe ka penguar në zbardhjen e rrethanave të ngjarjes duke dhënë dëshmi të rrem. Blu të Tiranës ushtruan kontrollën në banesën e Ninas por nuk e gjetën aty, teksa nga informacionet e ndë të pa konfirmuara zyrtarisht, e raportohet sa i ka marë shërbim spitalor në fjerë dhe është larguar në drejtim të patitur. Emiliano Nina që njëtë edhe me mbjemrin tasho është shëqëruar edhe me parë nga uniformat blu në 2015 u shpall në kërkim për vrasin e 30 vjeqarit e në ton Nikaj, në gjarje ndodhu në parkingu në një restoranti në linës të tiranës ku mbeti i plagosur edhe pronari i biznesit. Disa ko pasi u shëqërua për në gjarjen, a la i lirë pasi nuk u përvua për e ti në krim.